Dëmi ekonomik dhe shëndetësor, tepër më i madh se 63 milion euro, është paguar me para dhe me sëmundje nga çdo qytetar normal që blen me besim në treg naftën virgjin si të ishte karburant normal. Skema me gjithse gigante dhe me shumë njerëz funksionon të çuditërisht si në vaj, pikërisht sepse lubrifikoi nga përfitimet prallore që pushteti i ndante për vete. Kryeministri i Leverdisë sot të mos dinë, qytetarët janë tashmë të dëmtuarën nga cilësia dhe nga ngritja e çmimeve të karburanteve në treg. Qeveria është koka një monopoli hajdut e vrastarë.